Gazetarja Aida Topalli është prehur se nga konstatimet e drejtorit të komanduar të burgut të Peqinit rezulton se ky institucion ishte kthyer si një hotel me 5 yje. Topalli tha se në këtë burg janë konstatuar probleme me skanerin dhe kamerat e sigurisë. Ajo tha gjithashtu se të burgosurve u është lejuar që të kryejnë punime brenda ambienteve të vuajtjes së dënimit dhe të fusin sende të paligjshme në qeli. Shkresa e sotme që u bë publike dhe u sigurua nga ana jon, shkresa e drejtorit të komanduar të burgut të Peqinit, ka treguar shumë. Letra i është drejtuar drejtorisë së përgjithshme të burgjeve për problematikat që ka parë ky, që nga dhomat që kishin bërë ndërhyrje dhe me të drejtë ka quajtur burgun e Peqinit si hotel me 5 yje. Pra të burgosurit aty i është dhënë mundësia që të rregullojnë gjithë qelit e tyre ku vuajnë dënimin dhe u ka dhënë atyre mundësi që edhe sende të jashtëligjshme. Kur ti do të bësh ndërhyrje në një ambient burgu duhen disa procedura, sepse është pronë shtetërore. Ai ka konstatuar se ka probleme edhe me kamerat e sigurisë dhe skanerin, tha Topalli për Euronews Albania.